Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me lajmet në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Drafti i ri i tekstit për liberalizimin e vizave për Kosovën, përgatitur nga presidenca çeke e Bashkimit Evropian, e ka lëvizur datën e zbatimit për një muaj, përkatësisht nga nëntori në 10-or të vitit ardhshëm. Presidenca çeke e Bashkimit Evropian e ka dorëzuar tek shtetet antare draftin e ri të tekstit për liberalizimin e vizave për Kosovën, por datën e zbatimit e ka lëvizur për një muaj, përkatësisht nga nëntori në 10-or të vitit ardhshëm. Përjashtimi nga kërkesa për viza do të zbatohet vetëm nga data e fillimit të funksionimit të sistemit evropian të informacionit dhe autorizimit të udhëtimit ETIAS dhe në çdo rast, jo më vonë se më 10-or të vitit 2023, thuhet në draftin më të ri. Shtyerja për një muaj nga burime diplomatike spjegohet me faktin se një nëntori në agendën e BE-s akoma qëndron si afat i mundshëm kur ETIAS duhet të jetë plotësisht funksional dhe me këtë rast edhe hyn në fuqi liberalizimi i vizave. Në rast të shtyerjes së sërishme të ETIAS-it, atëherë lejohet që kosovarët të lëvizin lirshëm më së voni më 10-or 2023 në mënyrë që çështjet eventuale teknike në nivel evropian të mos cënojnë më lëvizjen e lirë për shtetasit kosovar. Me këtë edhe ka nisur procedura e heshtur e cila nënkupton procedurë të thjeshtësuar të miratimit, ku jepet një afat i caktuar kohor për reagim të mundshëm për shtetet anëtare. Nëse deri të mërkurën më 16 nëntor në orën 2 nuk reagon përkatësisht kundërshton asnjë shtet anëtar i Bashkimit Evropian, atëherë konsiderohet se teksti në fjalë është miratuar dhe dosja e vizave kalon në nivel politik. I njëjti kalon fillimisht tek ambasadorët e shteteve anëtare, e më pas nis jashtë quajturi trialog, ku përfshihen të gjitha institucionet evropiane, përkatësisht Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian dhe Këshilli i Ministrave të BE-s. Parlamenti Evropian dhe ministra duhet sërish të votojnë për liberalizim. Parlamenti Evropian me vite ka qenë në favor të liberalizimit, ndërsa në Këshill të Bashkimit Evropian, votimi bëhet me shumicë të kualifikuar, që nënkupton votën e 55% të shteteve, e të cilat reflektojnë 66% të populatës së përgjithshme të Bashkimit Evropian. Presidenca çeke akoma është optimiste se të gjitha procedurat legislative mund të përfundojnë deri në fund të këtij viti. Ish kryenegociatori sërb në dialogun Kosovë-Serbisi dhe kryetari Komisionit të jashtëm në Parlamentin e Serbisë, Borko Stefanović, në lajmet e fundit foli për situatën në të cilën ndodhet Kosova e Serbia ditët e fundit. Sipas të dyja vendeve duhet të vazhdojnë dialogun sa më shpejt që është e mundur. Që tjetër, ne besojmë që Bashkimi Evropian është armia jonë dhe ne besojmë që Serbia do të jetë antarë me drejta të plota Bashkimit Evropian. Ne besojmë që Kosova duhet ketë liberalizim të vizave dhe ne besojmë tek pajtimi midis popullit serb dhe atij shqiptar. Dhe në këtë drejtim duhet bëjmë shumë gjëra, gjëra që mund të jenë edhe dëmshme, por duhet i bëjmë. Pra duhet i mësojmë njerëzve që të bëjnë tregti, të shfrytëzojnë shërbime shëndetësore, të pranojnë gjitha diplomat dhe gjitha këto, pra praktikisht që të krijojmë një problem me zero probleme midis nesh, përveç njohjes pavarësisë së Kosovës. Me gjithë dorëheqjet e sërbëve nga institucionet, njohës të kushtetutës konsiderojnë se kjo nuk pritet të shkaktoj vakum institucional. Madje presidentja e vendit Vjosa Osmani ka dërguar ftesa subjekteve politike për konsultim për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave Mitrovice Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok. Presioni i Serbisë mbi qytetarët serb bëri që bëthuaj se gjithë ata serb që punonin në institucionet publike të Republikës, në veri të vendit talën punën e tyre. Gjyqtar, prokuror, policët doganjer dorëzuan detyrat, edhe deputetet e listës serbe në kuvendin e Kosovës njoftuan për largimin e tyre nga ulset e kuvendit. Njohës të kushtetutës thonë se veprimet si kjo janë zvetnim i demokracisë. Por pavarësisht largimit të 10 deputetëve serb, Mazlum Baralio thotë se kjo nuk mund ta pengoj punën e kuvendit. Kur është fjala për miratimin eventual të ndonjë ligji me interes si thotë kushtetuta vital për vendin, ato dy situata janë kur eventualisht mund të duhej, nëse nuk marrin mandatin këta 10 deputet pasus të listës, që do duhet kishte një mundësi për ta riparuar, nëse jo, kemi një vakum, po që nuk e pengon funksionimin e shtetit dhe institucioneve të tij.
Në Institutin e Kosovës për Drejtësi thonë se faktori ndërkombëtar duhet të ketë një rol proaktiv në këtë situatë. Definitivisht edhe Bashkimi Evropian dhe edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të kenë një rol më proaktiv për të siguruar që të bëhet zbatimi i marrëveshjeve të cilat ata kanë facilituar. Definitivisht se kjo situatë rëndon të imosë gjendjen institucionale në Republikën e Kosovës, si në rosën e kryetorëve të komunave, deputetëve dhe veçanërisht aspektet të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në lidhje me situatën e krijuar, presidentja e vendit Vjosa Osmani u ka dërguar ftesë subjekte politike për konsultim për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar komunave, Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok. Kjo ftesë vjen duke pasur parasysh afatet ligjore të përcaktuara me legjislacionin në fuqi. Takimi konsultativ me subjektet politike do të mbahet me 14 nëntor. Partit opozitare të Shqipërisë të udhëhequra nga Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë protestojnë sot në Tiranë. Sipas tyre, arsye protestës është gjendja jo e mirë nga vjedhjet e papërbajtura të pasurive publike, vjedhjet e buxheteve familjare nëpërmjet çmimeve të larta, pabarazisë absolute para ligjit që sundon në Shqipëri. Policia ndërkaq ka njoftuar masat e marra lidhur me protestën e thirrur nga opozita në orën 16. Sipas organeve të rendit do të ndalohet qarkullimi në disa akse rrugore në qendër të Tiranës. Bllokimi do të nisë në orën 15, një orë para se të nisë protesta dhe do të zgjasë për të paktën deri në orën 20. 8 persona e lënduar në një aksident që ka ndodhur në orët e hershme të mëngjesit në Prishtinë. Lajmin për RTK-n ka konfirmuar zëdhënësja e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti. Sipas saj, rreth orës 2 të mëngjesit është pranuar informata për një aksident trafiku rrugor të ndodhur në udhkryqin që lidh rrugët e Çrem Çabej dhe Agim Ramadani. Në aksident janë përfshirë 2 automjete ku 8 persona kanë pësuar lëndime trupore. Të njëjtit janë dërguar në ÇKUK për trajtimin e nevojshëm mjekësor. Ahmeti tha se njësia rajonale trafikut po merret me rastin. Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ka ftuar të gjithë qytetarët e Kosovës të cilët mbajnë qenë që t'i regjistrojnë ata dhe t'i pajisin me mikroqip dhe dokumentacion. Sipas njoftimit për mediat e agjencisë, të gjitha shërbimet ofrohen falas, ndërka shkri çfarë duhet të bëjnë qytetarët është ta dërgojnë qenin te veterinari më i afërt i kontraktuar. Përveç identifikimit dhe regjistrimit, falas ofrohet edhe sterilizimi i qenve. Ndërkaq procedura e vendosjes së mikroqipit është shumë e thjeshtë dhe as pak e dhimbshme për kafshën. Mikroqipi injektohet përmes gjilpërës nën lëkurën e kafshës, ashtu si vaksinat. Kushtarët Ukrainës janë mirëpritur në Kherson nga banor të gëzuar pasi Rusia tha se ishte tërhequr plotësisht nga qyteti kyç jugor. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se banorët kishin punuar për të hequr çdo gjurmë të qëndrimit të pushtuesve nga rrugët duke përfshirë simbolet ruse. Vendasit në Kherson ka ndalur në rrugë duke mbajtur flamurin kombëtar të Ukrainës dhe duke vrohoritur ndërsa trupat e Kievit hynë në qytet. Kherson ishte i vetmi kryeqytet rajonal i marrë nga Rusia pas pushtimit të shkurtit. Tërheqja e trupave ruse është parë si një nga dështimet më të mëdha të luftës. Moska tha se 30.000 ushtarë ishin nxjerrë nga zona, si dhe rreth 5.000 pjesë të pajisjeve ushtarake, armatimit dhe asetëve të tjera. Shtëpia e bardhë për shëndetjat që e quajti një fitore të jashtëzakonshme, ndërsa presidenti Ukrainës Zelenski e quajti atë një ditë historike. Një përditësim i mbrëmjes të premten nga pala Ukraina se tha se trupat ishin shtyrë deri në bregun perëndimor të lumit Dnipro. Trupat ruse që pushtuan Kherson mendohet se pozën pozicione të reja në anën lindore të lumit. Ndryshimi i kontrollit të qytetit pasoi një kundërofenziv të shpejt Ukrainës në muajt e fundit, në të cilën Kievi tha se kishte rimar 41 vendbanime pranë Khersonit. Në fjalimin e tij të mbrëmjes, Zelenski tha se banorët kishin punuar për të hequr çdo gjurmë të qëndrimit të pushtuesve nga rrugët, duke përfshirë simbolet ruse. Ndërkohë, një zëdhënës si presidenti rus Vladimir Putin mohoi se masa përfaqësonte një disfatë pushtruese. Për javë të ra, Kremlini ka konsideruar Khersonin dhe lokalitetin e tij si territorin e tij pasi ka zhvilluar të ashtu quajturat referendume në 4 provinca të pushtuara të Ukrainës. Pak pas orës 16:00 me orën lokale, një zyrtar Ukrainas tha se trupat e tij ishin pothuajse plotësisht në kontroll të Khersonit, si dhe pjesës më të madhe të tokës në perëndim të lumit Dnipro.
Në Rusi, dalja nga Kherson është cilësuar si një rivendosje, pavarësisht kritikave nga komentuesit për luftës në mediat sociale. Rrugëve të Parisit do të shihet shumë shpejt një mjet transporti i veçantë i cili shtyhet nga një biçikletë elektrike, nuk është për turistët përmjet për bartjen e kufomave deri në Varreza. Qytetarët e Parisit janë habitur kur janë pyetur për një mjet transporti se çfarë është. Disa menduan se ishte mjet për vozitjen e turistëve. C'est pour les touristes? Ah non, pas du tout. Ah, c'est pour les morts. Por Isabel Plumero e nget këtë si shquhet korbiciklet, që është një automjet i veçantë për transportin e kufomave deri tek Varrezat. Ajo shpreson se kjo shumë shpejt do të jetë një mënyrë e re e gjelbër për këtë shërbim. E tër pjesa e mbyllur peshon 180 kg, ndërsa mund të mbart nga rkes deri në 200 kg. Ky mjet i veçantë transporti shtyhet nga një biçikletë elektrike që nuk ec më shpejt se 25 km në orë. Kësi lloj transporti për të vdekurit ekzistojnë në disa vende tjera, ndërsa është e para në Francë. Shtëpia e funeraleve, Le Ciel en la Terre, thot të shpresoj se çmimi për shërbimin do të jetë afërsisht i njëjtë sikurse me transportin tradicional. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për momentin, miru pafshim.